Hello, zemrat e mia. Sapo jam rikthyer nga udhtimi. E skuqur. A Xhulio dallohet? Shumë. Shumë dashuri për gjithë. Më kish marr malli të kthesha këtu në vendin tim. Dhe ku ja ka shumë dashni. Për shembull Xhulio, vajta të mia kafe në mëngjesit para se të pijë makinë. Edhe po dola nga lokali, te pjesa e verandës lokalit, po ja bëja me shenjë kamarierit që hajde që të paguaj. Dhe gjitur me derën, ishte thënë, kjo ishte komplimenti numër 1. Pastaj komplimentet e tjera vazhdojnë nga makinat, nga xhamit, e përtej o roza, o yll, edhe o suki, suki, I feel good, kaq do roza. Do me thënë, kjo ishte komplimenti numër 1. Pastaj komplimentet e tjera vazhdojnë nga makinat, nga xhamit, e përtej o roza, o yll, edhe o suki, suki, I feel good, kaq do roza.